Jemi në hapsirën e intervistës, sigurisht që jemi në prag të një procesi zgjedhor, megjithatë ende flitet në Shqipëri për dosje zgjedhjesh të cilat nuk kanë një fund, hetimet janë përmbyllur, prokuroria e ka çuar, e ka bërë kërkesën sa i përket dosjes për dosje 184 të famshme, dosjen e Dibrës. Për këtë çështje do të flasim sot në hapsirën e intervistës. Ju uroj mirëseardhjen zotit Xhemal Gjunkshi, ish deputeti i Partisë Demokratike. Kënaqësi, mirëseerdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Sigurisht dhe si një ndër ata persona që mbuloni qarkun e Dibrës, duke qenë se nga andej vini si kandidat. Zoti Gjunkshi, si e patën në tërsi gjithë përmbylljen e hetimeve nga ana e prokurorisë Dibrës? Tani si që jemi në dieni, opinioni publik është njohur, lidhe me vendimin që prokuroria e Dibrës ka marrë pas një hetimi disa mujor të qështës dosës 184. Ishte Dibra ajo që për herë të parë vërtetoj dhe të rëgoj, u të rëgoj vetëm shqiptare, po gjithë faktorit në nërkomtarë, që Edi Rama përfituar zgjedhjet në vitin 2016, bashkëpunoj ngusht me krimin dhe me bandat kriminale, gjithë cilën e arriti dhe realizoj duke ardhur në pushtet. Ishte Partia Demokratike ajo e cila bëri këtë denoncim, denoncimi cili u vërtetu dhe u faktu më vonë dhe nga gazeta gjermane më prestigjioze Bild, duke u vënë në dispozicion prokurorisë shqiptare. Pati një, do të thënë që fillim pati një hezitim. Pra nuk pati një dashamirësi të organeve të drejtësisë, të prokurorisë, të SPAK-ut për ta marrë dhe për ta hetu këtë dosje. Autorët kryesor të dosjes 184 në radhë parë është Edi Rama, i pasuar nga Stajmir Tahiri, nga Damian Gjiknuri, nga Ulsi Manja, nga Artan Gaci, bashorti i Olta Gjaqës, dhe eksponent të tjerë Partisë Socialiste, të drejtuese të pushtetit lokal, si Dionis Imeraj, Drini Gjesi, Emerat. Gjitho duke bashkunu me krimin, me bandën, me një nga eksponent kryesor në Dibër, me Imer Lalën. Mi gjithatë, për këta persona që përmëndët nuk ka akuzë, është pushuar çështja. Pikrisht, këtu qëndron dhe këtu tani qëndron i gjithë thelbi, sepse kemi rreth 20 veta të cilët janë marrë në hetim, për të gjykuar, për shkelje të ligjit, për vjedhje të votave, për adhe pushtet me prat e drogës. Dhe që fa ka ndodhë? Nga këta rreth 20 vetë, vetëm 4 vetë. Si përfundim, dalin të fashëm për të gjykuar të përvazhdoj gjykimin në gjykat, për të përballur me drejtsinë. Pra rreth 80% e anëtarëve të bandës të dosjes 184 të këtij grupi të strukturuar politik janë jashtë. Nga prokuroria e Dibrës, paktën me këto që ne kemi lexuar deri këto momente, sepse jemi në, siç jemi dini sot, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Kazbend Bardhi, i ka kërkuar prokurorisë të Dibrës që të verë në dispozicion vendimin që ka marrë lidhje me hetimin e kësaj dosje dhe të gjithë dosjen me të gjithë anëtarët e saj që janë hetuar për këtë vjedhje të votave elektorale në Dibër. Dhe sigurisht që pasi ne, Partia Demokratike, të ketë në dorë këto dy dokumenta, atëherë do t'i hapet rruga për të vazhduar dhe për të proceduar për ta dërguar çështjen për të ankimuar në gjykat. Për të ankimuar ku, te cila gjykat? Te gjykata kemi një çështje të përfunduar. Apo në momentin të çështjes në gjykatën e Dibrës apo kudo që ajo dosje do të shkojë. Kemi që të kthehen përsëri aty ku e lam. Do të thotë që prokuroria e Dibrës, prokurorët të cilët kanë marrë në shqyrtim këtë dosje, kanë pranu që të gjitha kanë kryer një vepër kriminale.
kanë vjedh votat në Dipër për të ardhur në pushtet. Dhe përfundimi është, pra është djeg një taktik, e cila filloi që më përpara, duke u përdorë si ping-pong, duke marë që është ishë për ta gjykuar Spaku, se kryeministri e gjykon Spaku, nuk e gjykon në prokurori e Dibrës. Po, ping-pong nga Tirana në Dibër, nga Dibra në Tiranë, ana sjetas dhe si përfundim me dhunë, me urdhër, të prerë, të dhënë nga Prelës, të Arta Markut, dosja u vendos që të shqyrtohet në prokurorinë e Dibrës. Ka ndikuar politika në këtë vendim? Pa tjetër, ky është një vendim i pastër politik i prokurorisë së Dibrës. Me këtë vendim, prokuroria e Dibrës nuk u jep as pak besim në radhë parë dibrandëve dhe shqiptarve që në këtë vend ka drejtësi. Si mundet që, rasti konkret, Drini Gjesi urdhërohet nga Pieri Ndreu. Pieri Ndreu sot është kryetari bashkisë, ishtë deputet, kryetari bashkisë në Lesh, urdhëron Drini Gjesin që të kryjë vjedhje, që të bleje vota në Dibër. Ky akuzohet dhe procedohet për të vajtë në gjykatë, ndërsa Pieri Ndreu që të dronjë lirë. Kështu kemi dhe rastin e Edi Ramës, kështu kemi rastin e Damian Gjiknurit, kështu kemi rastin e Samir Tahirit, kështu kemi rastin e kryetarit të Komisionit Ligjeve, Ursi Manja, dhe gjithë antarëve të bandës, kështu kemi dhe rastin e Imer Lales. Kjo është arsyeja, pra shumë e thjeshtë, dhe ky vendim, sa do që mund të vlerësohet si një përpjekje për të bërë drejtësi në të vend, dhe për të tërgu faktorit dëmtar që, sepse një nga kushtet e hapjes dhe të qeljes e negociatave, ka qenë dhe ndëshkimi i autorve të dosis 184 dhe 339, gjë e cila nuk u përmbush. Tani, vim në i moment që për të mbulu të vërtet të madhe, me i diçka shumë të vogël, duke dërguar para drejtësisë eksponent të dorës dytë, do të thoja jo, kryesor, të cilë të përbëjnë dosi 184. Nëse gjykata vendosë që ta dërgoj kështu si që ka kërkuar prokuroria, që ta shqyrtoj kështu si që ka kërkuar prokuroria, cili do t'jetë vendimi juaj, do të kërkoni dosi e vendimi? Vendimi është bërë i qartë nga sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, dhe sot ka pasur një deklarat, ka pasur dhe një sot zyrtarisht, nëpërmjet sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, është bërë kërkesë në prokurorinë e Dibrës për të njohur konkretisht me lidhe me vendimin që ka marrë për hetimin, përfundimin e hetimit të kësaj çështje dhe me të gjithë hetimin që është bërë në tërësi të gjithë antarëve të dosjes. Dhe si përfundim ka dalë, pra me manovrat, me taktikën që ata kanë ndjekë, ka dalë përfundim që këto të 4 persona duhet të dënohen, ndërsa këta 16 më pak apo më shumë sa janë, me Edi Ramën krye, me Damian Gjiknurin, me Ulsi Manjën, me Sadria Bazin, me Artan Gaçin, bashkëshortin e Ministrës së Mbrojtjes, Gjaçka, të jenë të lirë. Ne do të shikojmë dhe mi pas e kësaj sigurisht që do të procedojmë për të vazhduar, por nuk ka drejtësi që nuk do të ndëshkojë sot apo nesër, herët apo vonë. Të gjithë këta, kush do të qofshin, do të vijnë përpara drejtësisë. Dhe ne për këtë të punojmë, për të dërtuar një shtet të plot, ligjor, në funksion dhe në shërbim të qytetarëve shqiptar. Ishin akuza sigurisht të ngritura goxha të rënda edhe nga media bill që i publikoi. Dhe sigurisht kur një kryebashkiak akuzohet për vjedhje votash, për blerje votash dhe në momentin që ai vazhdon të qëndrojë aktualisht në detyrë për shkak se janë të kaluara fatet, është një lloj konflikti që nuk kuptohet qartë. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që këtu në këtë vend nuk ka drejtësi. Kjo tregon që këtu në këtë vend komandon Edi Rama. Gjithçka shqiptarët e kanë sot shumë të qartë. Do të thojë, meqense ne po flasim për dosje 184, të gjithë dibranët e dinë që sot në shtëpitë e tyre, në bizneset e tyre komandon Edi Rama, komandon Ymer Lala, komandon Olta Gjaçka. Nuk komandon drejtësia, po të kishte drejtësi sadopak dhe po të kishte një prokuror të përgjithshëm, të cilët duke di se çfarë morali kanë ata, dhe se si do të vazhdojë procedura lidhur me këta prokuror të cilët kanë marrë këtë vendim që nga njëra anë pranojnë që të gjithë anëtarët e dosjes 184 janë të fashëm, kanë kryer një krim elektoral për të cilën janë akuzuar 4 vjet më parë nga Partia Demokratike, dhe në përfundim të këtij hetimi nga ky grup, nga kjo bandë kriminale,
80% e kësaj bande dihet me një anë, dhe 20%, 4 persona të këtij grupi ndëshkohen, jepo për të ndëshku, për të vazhdu gjykimi, për të vënë drejtësi. Kjo nuk është drejtësi. Nëse këtë çështje do ta kishte hetuar SPAK, mendoni se do të kishim një tjetër zgjidhje ligjore? Tani ne jemi në kushtet kur këtë çështje nuk ka gjykuar SPAK-u, e ka gjykuar Prokuroria e Dibrës. Në rast se do ta kishte gjykuar SPAK-u, atëherë do kishim mbi bazën edhe të vendimit që do ishte marrë, edhe mund të shpresh edhe të thojë se çfarë roli ka patur dhe si e kanë kryer ata të tyre. Keni çuar në SPAK të tjera denoncime, ju si Parti Demokratike? Po, ne së fundi kemi dërguar në SPAK para 2 javësh, do të thoja, në fillim të këtij muaji, kemi dërguar në SPAK dhe Ministrën e Mbrojtjes, Olta Gjashka, për shpërdorim të detyrës, për abuzim me fondet publike dhe për përdorimin e mjeteve, në rast konkret të forcave erore, të helikopterit Cougar, në dispozicion të saj, të Partisë Socialiste, si drejtuesi politike e qarkut Dibër. Miqtate, zonja Gjaçka ka ngritur një padi kundër jush dhe disa përfaqësuesve të tjerë të Partisë Demokratike, zonja Zvokshi, për shpifje. Si qëndron e vërteta? Po, unë do t'i thoja zonjës Gjaçka, në gjithë atyre që janë grupit që ajo mban pranë, stafit saj, civilt, që lidhe me denoncimin që ne bëmë, pra që Partia Demokratike bëri, u deshën 20 tetor që Ministrja e Mbrojtjes të reagonte. Lidhe me një fakt, me të vërtet, ku ne dhamë me video, pasqyrum sakt, që Olta Gjaçka përdor mjetin e forcëve të armatosura si lodër, si taksi, për të vajtë nga Tirana në Dibër. Për të ardhë nga Dibra në Tiranë. Marim vetëm rastin e fundit, ne kemi bi 1 orë e 30 minuta filmime. Jo të vetëm të rasti, por të 10-12 rastet tjera që ka përdorë, helikopterin ka ardhë në Dibër. Shqiptarë duhet të dinë, dhe duhet të kenë qartë, që Olta Gjaçka, Ministrja e Mbrojtjes, helikopterin Cougar të forcave të armatosura, nuk e ka përdorë vetëm 2 muajt e fundit për cilën ne kemi denoncuar. Janë 22 raste vajtje ardhje të helikopterit Cougar për qëllime elektorale të zonjës ministre në Dibër. Po thoni që i ka filluar fushatën shumë më hershëm dhe ka patjetër që në momentin e parë kur ai është emëruar nga Edirama si drejtuese politike e qarkut të Dibrës, janë tani me këtë rast që ne bëmë këtë denoncim, na kanë ardhur shumë mesazhe, shumë të vërteta, tronditëse, të cilat tregojnë që Olta Gjaçka ka fluturuar mbi 150 herë nga Tirana në Dibër dhe nga Dibra në drejtim të Tiranës apo të Vulçisë apo të Burrelit. Shifër shumë e lartë duke zonja Gjaçka pranoi vetëm. Është shifër shumë e lartë, pikërisht për këtë. 9 herë ketë udhëtuar drejt qarkut të Dibër. Pikërisht këtë detyrë e ka SPAK-u që ta hetoj. Tani nga informacioni fundi që un kam, rezulton që Ministrja e Mbrojtjes po bën presion së bashku me disa drejtues të lartë të forcave të armatosura për të ndërhyrë dhe për të ndryshuar urdhrat e lëvizjes së helikopterit, për të përputhur ato që këto kanë qenë në përputh që kanë qenë në interes të forcave armatosur për shërbime vetë struktura brenda për të ndryshuar. Unë i them që Olta Gjaçka, por as Edi Rama nuk ka asnjë shans, shansin zero që të bëj sa të pak një manipulim, që të ndërhyjë në librat ku ndodhen, në regjistrat ku ndodhen gjitha fluturimet që janë bërë në interes të zonjës ministre. Sepse helikopteri Cougar ka një regjistër të tij, ku pilotët shënojnë, regjistrojnë për sa herë që fluturojnë, ku shkojnë, çfarë bëjnë, ku shqip në helikopter. I keni me të dhëna këto 150 herë që ka në vizur që janë. Kjo është informacion që ka nërë, janë shumë informacion, po pa tjetër. Apo duhet verifikuar? Këto të di verifikoj SPAK-u. Ne kemi dhënë 22 raste vetë për 2 muajt e fundit, për muajnë të torë dhe për muajnë ndorë që kemi dhënë, ja kemi dhënë dispozicion SPAK-u. Po SPAK-u, tani, letë më dëgjoj, edhe dhe veproj, që me njëse mbrojtjes, që në momenti kër Edi Rama e ka zgjedhur, e ka emëruar, drejtuese politike të qarkut Dibrës janë
mbi 150, 150, kanë me qindra fluturime, që ajo ka bërë nga Tirana për në Dibër dhe ka ardhur. E kupton, ishte bërë shumë e nevrishme, ishte bërë shumë e papranueshme, shumë ne nuk themi dhe unë nuk jam kundër që Ministri i Mbrojtjes të përdor helikopterin. E ka me lish që do ta përdor. Por jo për interesin e saj me stafin politik, në interes të për të vajtë për bëfushat, sepse ne kemi me rastin e fundit, me datën 21 apo 22 që ka qenë në ndorë, helikopteri është nisë në orën 11:30 nga farka. Ka vajtë orë, pa tjetër, është regjistruar, është në libën shërbimit të helikopterit, është regjistruar në Komandën Forcës Aerore, është regjistruar në Qendrën e Kontrollit Raportimeve, është regjistruar në ANTA, është regjistruar në Qendrën e Bashkuar Operacionale të Forcës Armatosura, janë në mbi 22 kompjutra, janë vetë Ministri i Mbrojtjes në kompjutrin e saj ka të evidentu, se sa herë ka lëviz. Shefi kabinetit po, sekretari i përgjithshëm po, shefi i shtabit përgjithshëm po, zëvendësat po, drejtori i drejtorive në shtab përgjithshëm po, Komanda e Forcës Aerore po, gjithë pra nuk ka shansi ajo të dhe ajo po bën ndërhyrje, po bën. Po ekziston mundësia që të bëjnë ndërhyrje se ju keni qenë vetë pjesë. Pikërisht këtu nuk ka gjetë dhe vullnetin për ta ndryshuar. Të qëndrojë siç është. Unë them që mos bëj presion as me lëvizje, as me transferime të kuadrave të cilat duke binden për të bërë këto ndryshime, për të manipuluar regjistrat. Nuk manipulohen dot. Sa do që të përbijet. Spaku, gjatë të timi që do të bëjt, do të avërtetoj, do të tregoj, dhe do thot që këtu ka një shpërdërim të pasër të detyres nga Ministre e Mbrojtjes. Kemi të bëjmë me një Ministre e Mbrojtjes të papërgjeshme, ku i gënje u shqiptarët, pas 20 orësh, ku tha që helikopteri i Forcës Armatosura nuk është përdorur nga unë dhe nga stafi civil. Helikopteri i Forcës Armatosura është përdorur nga Ministre e Mbrojtjes dhe nga stafi saj civil. Kemi një rast. Mund të përdoret edhe nga persona të tjerë, ndoshta nuk ka qenë ministrja personalisht që ka udhëtuar. Është ministri që ka udhëtuar, sepse çfarë ndodh? Përputhen të gjitha lëvizjet me helikopter nga Tirana në Peshkopi, përputhen me aktivitetet që ka pasur atje. Kemi aktivitetin që ka pasur takim me Asamblenë e Partisë Socialiste në Dibër. Kemi takim me gratë e lidhjes demokratike të gruas të lidhjes Partisë Socialiste të gruas në Dibër. Kemi takime që ajo ka zhvilluar për të marrë pjesë në inaugurimet e kinemas të qytetit Peshkopisë, me kryetarin e bashkisë, me kryetarin e Partisë Socialiste. Ja takime që cilë ka vajtë Bulqis, ka bëjë inaugurim rrugës, ka vajtë në Burel. Në të kompetencave të ministrës, sëpse këto mund të justifikojnë si arsye lëvizje e pune. Ne nuk kemi pëse Ministrë e Mbrojtës lëvizje me helikopter. Ne jemi për faktin që Ministrë e Mbrojtës e ka përdoru si lodër taksi, një mjetë, mbi 15 milion euro, si që është helikopteri Kruger. Kjo është helikopteri Kruger, kemi dhe një kohë për pasë. Dhe është, po e këtu. Ta një detalë, Ministrë e Mbrojtës, të to që unë me data 22-21, ka qenë ditë e premte, që nuk ka hypë në helikopter me 6 persona në bord, ka vajtë në orën 12 në Peshkopi, ka vajtë në hotelin e qytetit Peshkopis, ka pasur takim me kryetarin e bashkisë dhe kryetarin e partijës socialiste në hotel, sipër, e dhja jo ku, ka dalë nervozuar nga takimi me ta, ka ardhë për si helikopteri në 15:30, e ka marrë në fshatin Dovalan, që është vetëm 10 km larkë për Shkopisë, gjithë kjo është një manovër për të tregu që ajo po vjenë dhe është këthy. Pa tjetër, ka shumë, janë tash një orë 30 minuta regjistrimet cilat televizit kësaj për në Dibër. Tani po presion bi drejtuesit e Forcës Armatosur të atyre që e kam për të tyrë për të arrujt, pëse ka ta kjo vitë? Jo, me sësë, kjo është një e vërtet. Mosu merë me atë, merë me të vërtetën. Thu shqiptare po, që kjo është, këtu jam unë, nuk është tjetër kush. Zotë i Gjungshi, keni marë në një informacion për pandit? Ta një përveç për fajmë, që jemi këtë pikë, duhet i them, që unë kam dhe dokumenta tjera, shtes, të cilat vërtetojnë, që ata cilat merën me shëqërimi, me rrujtjen e kësaj, zonje, kanë vajtur, janë paguar, kanë qëndruar, si pas datave që ne kemi bërë denoncimin. Pra, detyra e spaku është detyra e spaku që detyra shumë... Stafi shëqërus i ministres. Po, stafi shëqërus dhe të... I ruajtjes e sigurisë fizike. Të sigurisë, të policisë ushtarake, të shërbimit informativ, ushtarak, e tjerë. Për puhë të gjithë shka që kjo zonjë ka vajtë në Dibër, bashkë me to kanë vajtë këj personel për 4 për 6 vetës. Do t'i bëni publike këto dokumenta, ku i keni dërzuar në SPAK? Ati i kemi dërzuar në SPAK, në këto.
Rast së paku do të ketë nevojë, por dokumenta shtesë, sigurisht që ne do të ofrojmë të gjitha ato dokumenta që kemi, por t'ia vënë në dispozicion dhe për të treguar rast parë forca matosur për tregu shqiptarëve që kemi të bëjmë me një ministre mbrojtje e një vendi anëtare të NATO-s, pa. E cila gënjen. Keni marrë një me një ministre e cila i mashtron. Me një ministre të papërgjeshme. Çfarë ndodh me çështjen? Jo, nuk kemi marrë një përgjigje. Sigurisht që ditën e vazhdim ne do të interesohemi, do të marrim edhe një, sepse edhe ajo ka kërkuar nevojë, shikon e vet për të marrë të kush ta ketë, kush të ta gjykojë. Por këtu kemi, unë e di që detyra bën shërbim më i mirë që mund të bëhet forca madhës, mund të bëhet qytetarëve shqiptarë që zonja Gjasha të kishte dhënë dorëheqjen. Dhe të kishte hapur rrugë spaku që të veprote në mënyrë të pavarur. Por këta nuk pyesin as për spak, as për drejtësi, këta janë vetë Zot, vetë gjithçka. Këta janë të mbi natyrshëm, të mbi fuqishëm. U duket vetë sikur këta janë si sultan, të cilët e drejtojnë dhe sundojnë këtë vend. Olta Gjaçka në vend separat e taksavgusit shqiptar, ti dërgoj për të rritë kapacitet operacionale, për të vënë nga dishpëri, mjetet operacionale, si që jemi, sepse kemi nga 22 helikopter që ka sot forca armatosur në inventar, duke përfshirë helikopterët e misisë rendit dhe ata të shëndetësisë, është vetëm një mjet, vetëm një helikopter është në dispozicion. Dhe kjo helikopter është helikopteri Kukër, i cili mund të përdore dhe si ambulancë, në rast të fatkesie, mund të përdoret dhe si zjarr fiks, sepse mundet që të shkojnë në terren ku nuk mund të futen njerëzit apo që të shëbej, që për shpejtësi për të fituar kohë, për të evituar një ngjarje zakonshme apo në një shërbim për ose për dërgu për të kapur një grup kriminal. Është helikopteri që ka një kapacitet prej 24 veta, transporton plus 3 anëtar të bordit 27 veta në një moment të caktuar në një nevojë imediate urgjente që mund të lindë nevojë vendit. Interesat qytetarëve, ai të përdoret. Dhe pikërisht ky mjet i vetëm nuk është përdorur interes dhe funksion të qytetarëve si mjet i vetëm resursi i fundit operacional strategjik që ka ngel, on që ka mbet në saj të politikave aspak që i shërben mirëqenjes së ushtarakëve, që i shërben përmirësimit të infrastrukturës. Në Zallëherë ka mbi një vit që ka rënë tërmeti dhe ushtarakët e forcës speciale të batalionit komando dhe ushtarakët e tjerë që ndrojnë në çadër, nuk është vënë absolutisht asnjë edhe tullat që janë shem. Pra, kur ka rënë tërmeti, nuk kanë lëviz si ditën e parë që ka rënë, edhe sot po të shkohet, faktohet dhe tregohet që nuk është bërë asnjë investim. Përkundrazi, paratë e taksavgusit shqiptar po shkojnë jo për përmirësim kushte të jetesës për ushtarakët, por po shkojnë për të ndërtuar një muze ushtarak. E dini ku? Në Borxhit. Dhe shumë shpejt do e dëgjoni krispën, sepse po ndërtohet ky dhe në interes të kujt do të jetë ky muze ushtarak në Borxhit? Muze ushtarak në Borxhit. Po ndërton Ministria e Mbrojtjes. Po ndërton Ministria e Mbrojtjes. Dhe shumë shpejt do të dalë krispa. Ka mundësi, po e nxjerrun, po e them, që mund të jetë një punkart 3. Po bën investime me paratë të buxhetit të mbrojtjes, të cilën nuk përdoren për të përmirësuar kushtet e tesës ushtarakëve, që ushtarakët kanë një vit që lihen ashtu të dhunuar, të poshtruar në kushte ekstreme, në çadër, dhe nuk është vënë absolutisht as i tull, nuk është bërë as investim, por shkojnë paratë por të ndërtuar një muze i cili nuk do të shërbej kur forca madhës për ditë interes të individëve të lidhur ngushtë me Edi Ramën. Koha do ta vërtetojë dhe do ta tregojë. Faleminderit zoti Gjumshi edhe një herë për intervistën në studio. Faleminderit ju.